Prioriteti qeverisë së re është forcimi i besimit dhe ngritja e aleancave me shtetet fqinje, përfshirë edhe Greqinë, e cila është me rëndësi tashmë edhe ta mbështesë realitetin e ri në Maqedoni. Kështu theksoi ministri i jashtëm Nikola Dimitrov një ditë para takimit me homologun e tij grek, Nikos Kocias. Me rëndësi si shtat Dimitrov është të shohim se çfarë është rëndësishme për Greqinë, por edhe të sqarojmë se çfarë është me rëndësi për vendin tonë në raporte me së dy shteteve. Shefi i diplomacisë përsëriti qëndrim se Maqedonia është e gatshme të pranojë antarësimin në NATO me emrin referencën Ish Republika Jugoslave e Maqedonisë. Shumë qartë kishte thënë kryeministri Zaev në vizitën e parë në Bruksel se Republika e Maqedonisë në përputhje me marrëveshjen e përkohshme është e gatshme të pranojë ftesë me referencën e përkohshme që përdoret nga Kombet e Bashkuara të hyjë në aleancë. Kjo është edhe në pajtim edhe me vendimin e gjykatës ndërkombëtare në Hagë. Jemi të bindur se kjo do të krijojë mirëkuptim më të madh edhe në opinionin ton, tha Nikola Dimitrov, ministër i jashtëm. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jess Bailey, tha se pas zgjidhjeve të përbashkët midis Maqedonisë dhe Greqisë, nuk ka NATO. Andaj, inkurajoi vendet ta shfrytëzojnë këtë moment historik për ta zgjidhur kontestin rreth emrit. NATO vazhdimisht ka përsëritur se do t'i bëj ftesë për antarësinë Maqedonisë, sapo Maqedonia dhe Greqia të gjenë zgjidhje të përbashkët për çështjen e emrit. Askush të mos ketë iluzion se kjo mund të zgjidhet brenda NATO-s, por siç na rikujtoi zëvendës presidenti Pence në Podgoricë, tani është momenti historik për progres në rajon. Ju inkurajojmë të merrni më shumë nga ky moment. SBA-ja ashtu edhe si shumë miq të tjerë janë gati të ju ndihmojnë juve dhe grekëve. Ky do të jetë suksesi juaj i përbashkët dhe stabilitet në rajon, u shpreh Jess Bailey, ambasadori i SBA-ve. Ambasadori sapo emëruar i Gjermanisë Thomas Robert Gerberi shprehu mbështetjen e plotë të Gjermanisë në realizimin e reformave të nevojshme për antarësim të Maqedonisë në strukturat euroatlantike. Procesi i antarësimit dhe antarësia e plotë në NATO dhe Bashkimin Evropian janë mënyrat më të mira që mund të imagjinojmë për ta stabilizuar Maqedoninë dhe rajonin në afat të gjatë. Gjermania mund të ju sigurojë se ju mbështesim në këtë rrugë, tha Thomas Robert Gerberi, ambasadori i Gjermanisë. Ambasadorët Bailey dhe Gerberi inkurajuan Maqedoninë të forcojë marrëdhëniet me fqinjet, ta modernizojë ushtrinë dhe para së gjithash të bëjë reformat të nevojshme demokratike.